ishni tani një krijim nga shkrimtari Tasim Gjokutaj, titullohet Dhelpra dhe Baloshi. Do të ndiqni në interpretimin e Valentinës. Dëgjim të këndshëm. Dhelpra dhe Baloshi. Bie borë frynë thëllim, Dhelpra mbeti pa ushqim. Si të bëj, ku të vej, sonte pula ku të gjej? U mendua, pastaj hop, në këmbu qua, veshi një fustan të zi, lidhi kokës një shami. Mbathi qizmet më në fund, vuri syzet për mbi hund. Si një gjyshe, u stolis, mori shkopin dhe unis. Ecë e ecë në përli val, zbardhon bora si qarqaf. Ja, dhe stalla kuna qenka, plot me drita, jashtë e brënda. Pulat flen, gjelat flen, balon, qumi se ka zën. O Balosh, o bukurosh, dua pak të më ndimosh. Jam një gjyshe, kam një mbes, tani natën kërkon vez. Leh Baloshi, ham, vezët shite në dyqan, prandaj kthehu në shtëpi, pra në zjarit, bjere fli. Qohu nesër në mëngjes, bli po deshe 100 vez. Ja kthen Dhelpra me të qarë, ku të vete unë e mjera, më ngriu bora, më tha u era, është terë nga sytë sho, rrugët mirë nuk i njo, në shtëpi nuk mbrie gjallë, le të flesë sonte në stallë. Po Baloshi frap dyshoj, në shtëpi pse s'do të shkoj, përse thot ashtu kështu, po si erdhi gjerë këtu, pse po vje natën vërdalë, pse kërkon të flej në stallë? Nuk më duket fort si gjyshe, ja dhe hundën e ka ndryshe. Hej, Balosh, kujdes, s'është puna për një vez. Ungre balua me një her, rak e trak hapi një der, dhe kjo Dhelpra plak, sa pa derën që u hap, u vërsul brenda me vrap. Mpreu dhëmbët fort për mish, po aty pula nuk ish. Ish një depo plot me thas, si të bëj, kujt i flas, mur andej e mur këndej, nga t'je mbaj e ku të vej. Nga të dal tani s'ka, qesh Baloshi, ha, zbardhi dita nata iku, këndojnë gjelat kikiriku, nisin pulat ko, te furiku, lindi djeli, lëshoj rezet anë kënd, si një mjeshtër leu borën me argjënd. Luan era te në mur, tundet shkundet një lëkur me goje vesh dhe me bishtin sa një fshesë.